7 gushti në një fshat të Pudujevës bën bashk qindra persona që vinë nga vise të ndryshme për një arsye të veçantë. Të bëmat e një banore të Shajkocit, të cilat ndikua në popull nga i cili doli kryengritja shqiptare fund viteve të 90-ta. Hasan Ramadani shënon 30 vjetorin e rënjes heroike në luftën që e bëri në shtëpinë e tij, duke mbrojtur familjen, fshatin dhe tërë vendin, sepse zgjodhi lartësimin si hero në vend të dorëzimit. Ai u asistua nga vajza e tij, e cila sigurisht që luajti rol të madh në kohën e sulmit. Pidajetja i mbushte gjerdanët me pishek, ndërkaq në kokat e armikut i zbrazte kusht tjetër, pos njeriu ante, apostulli i lirisë së kombit, apostulli i historisë son që e shkrej me gjak dhe me dinjitet, faqen me të ndritur të historisë son Hasan Ramadani. Vepra e këtij dëshmori u çmua lart jo vetëm sot, por ndër vite, e pa dyshim, ashtu do të mbetet shumë gjatë. Aktiviteti, qëndresa dhe lufta e heroit të kombit Hasan Ramadani nuk ishte vetëm inspirim, nuk ishte vetëm kushtrim për popullin për të vazhduar qëndresën dhe luftën armatosur, por ishte edhe një mesazh për armikun që llopi nuk po dorëzoi, Kosova nuk po dorëzoi dhe do të vazhdohej të luftohej dhe të punohej për çlirimin e vendit tonë. Dhe që kam kujtohet në atë kohë, kam qenë në Nxënës, në shkollën e mesme, kur ra heroikisht Hasan Ramadani, ishin titujt dhe ishin shkrimet që u bën për atë rezistencë, për këtë qëndresë që po e përkujtojmë sot. Dhe atëherë, policët sërbë patën deklaruar që Hasan Ramadani luftoi duke kënduar për Kosovën dhe për Shqipërinë. Dhe kjo këngë nuk u ndal, kjo këngë vazhdoi në prekaz, vazhdoi gjithandej, vazhdoi në llap për të kulmuar me shtrimin e vendit tonë. Lavdi jetës dhe veprës së Hasan Ramadanit dhe të gjithë dëshmorëve të kombit. Nga organizata e veteranëve të luftës, i biri dëshmorit mori një dekoratë veçantë. Në shajnë nderimi dhe respekti për kontributin e tij të madh, të dhënë për çështjen kombëtare dhe rezistencën apo vetmohimin e jashtëzakonshëm në rezistencë kundër pushtuesit serb, organizata e veteranëve të luftës ka dhënë dekoratë për heroin Hasan Ramadani. Dekorat më të madhe se sa të kujtohet përjetësisht nuk ka. Kështu e kujton një familje që strehoi Hasan Ramadanin sa ishte në ilegale. Është një nderë dhe privilegj i veçantë që në emër të familjes Revuqe në përvjetorin e 30 të rënjës së heroit kombëtar Hasan Ramadani të shprehë respektin më të thellë për veprën sublime. Familja ime është një familje e sprovuar për çështjen kombëtare, ku këtë aktivitet e përforcoj ordja e Hasan Ramadanit në kunakun e familjes ime. Andaj, ne nuk mund të shëndronim duar kryq pa përkrahur idealin e heroit kombëtar. Që nga viti 1989 e deri sa vritet, Hasani kishte qëndruar në ilegalitet të plot, që bënte jetën e një kaçakut, sikur heronjët e popullit bajo e qeshës të pullit. Lavde e krahasime me betejat që nxiti kjo kull, pati edhe nga të tjerët. Nëse prekazi llogaritet si pushka e parë lirisë, Hasan Ramadani është në llapin e tij, në tokën e tij heroike, i cili e kri si pushkën e parë lirisë. Kryesisht antarëve të Këshillit Organizativ të fshatit Shajkovc i kisha falëndëruar për zemërsisht dhe u kisha thënë: nderojeni, kujtojeni, sepse ju në këtë rast nuk po nderoni vetëm Hasanin, po nderoni përpjekjet shekullore të shqiptarëve në përbreza për liri e bashkim. Andaj, juve deri ju takën e Hasanit, lavdi, jeta dhe vepra e tij. Faleminderit.
Mbesa e heroit pati një mesazh për të gjithë. Të nderuar të praneshëm, në emën të familjes Ramadani ju përshëndes të gjithëve. Sot, me 7 gusht, 2024-tan, po shënojmë 30 vjetorin e rënjes së babushit ton Hasan Ramadani. Kjo kull prapa meje u bë shembull dhe më vonë frymëzim në rrugën për lirinë. Historia e Kosovës duhet të shënoj me 7 gusht të vitit 1994. Jo pse ra babushi jon, por se këtu shqiptarët patën shemblin se si luftohet për atë dhe. Kurse klasës politike, i lutemi të jenë të bashkuar për shtetë dërtimin të plot. Ju faleminderit. Lavdi dëshmorve. Pavarësisht lavdeve, dekoratave, fjaleve të shumta që u thamë për të, kulla e ti ka nevojë më shumë se kaq. Një konservim të dinjitetshëm, ashtu si zolli të vdiste ky dëshmor. Në 30 vjetorin e rënjës heroike të Hasan Ramadanit, sigurisht që tash po dëgjohet edhe muzika në pravalli, për shkak se është ende duke u mbajtur një, le të themi, një takim për ta kujtuar veprën dhe krejt sakrificën që ka bu Hasan Ramadani. Krahas xhirimeve tjera që i pa me armët dhe me sulme si ka ndodhur gjatë para 30 viteve realisht, pas 25 viteve, fatkeqësisht, kulla e Osokukës Llapit duket në këtë gjendje. Jo shumë të mirë, por ku i dihet ndoshta i bie në sy dikujt dhe intervenohet edhe në njërin prej kullave më heroike, e cila sigurisht që bëri kthesë historike.